Dhe pak më herët, Ministri i Punëve të Brendshme të Kosovës, Xhelar Zveçla, ka kërkuar që Serbia të dorëzoj terroristët që mundën të largohen në Serbi nga Kosova. Në një deklarat për mediat, ai ka dhënë detajet të rëndësishme rreth dokumenteve, hartave dhe planeve të gjetura tek ata që ai quan terrorist. Gjithashtu, shpresë janë gjetur dhe dokumentet kriminelit në listën e 20 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Çdo pjesëtar i grupit që arriti në Serbi kërkojmë që të dorëzohet nga Serbia. Në vetura janë gjetur harta dhe plane që janë dëshmi se nuk kemi të bëjmë me grupe lokale, por me organizim terrorist udhëhequr nga Beogradi. Nuk ka asgjë të bëjmë me një organizim të shpejtë. Kemi gjetur dokumente të kriminalit në listën e 20 të SBA-ve. Është edhe lista me armët të cilat ai i posedon. Dokumenti original do të shikohet nga të gjithë. Është nën kryetari listës serbe që nuk ndërmerr hap pa koordinim të Vučić. Ka pasur plan të qindra personave për destabilizim të Kosovës. Serbia po shfrytëzon armët dhe kriminalët, ka thënë ndër të tjera ministri i brendshëm të Kosovës.